Shikues nëruar, ju përshëndesim, rikthyer sërish në aktualitet, do ndalemi edhe ditën e sotme tek ajo që po ndodh tashmë në lindjen e mesme dhe pasojat që do të ketë. Pra, kjo që po ndodh tashmë në lindjen e mesme, fillimisht do ndjekim një serë, më pas do të rikthehemi për të prezantuar të ftuarin e ditës. Luftimet në jug të Libanit kanë arritur kulmin teksa ushtria izraelite ka kryer operacione toksore dhe sulme erore ndaj Hezbollahut. Të paktën 60 luftarë të Hezbollahut janë vrarë sipas Izraelit, ndërsa rreth 200 shënjestra përfshirë infrastrukturën ushtarake dhe depot armëve. Janë goditur në territorin libanez në 24 orët e fundit. IDF gjithashtu njoftoi se ka bombarduar selina inteligjencës së Hezbollahut pranë Beirutit në një lëvizje të rrezikshme. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu po konsultohet me administratën Biden për një përgjigje të ashpër ndaj një sulmi raketor iranian të martëm. Presidenti Biden konfirmoi se po diskutohen mundësi për pastisje në objektet e naftës në Iran, duke shënuar një përshkallëzim të mundshëm në rajon. Ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë e Libanit raportoi një numër të frikshëm viktimash, 1974 të vdekur, përfshirë 127 fëmijë, vetëm në vitet e fundit në konfliktin me Izraelin. Mirë kemi ndjekur insertin dhe sot për diskutuar mbi të gjitha këto zhvillime kemi të ftuar studiuesin, zotin Olsi Jazexhir. Zoti Jazexhir, faleminderit që jeni me mua sot. Faleminderit. Atëherë, do doja ta nisim fillimisht me ato që dëgjuam në insert. Cilat janë motivet kryesore të Iranit për të mbështetur ose edhe kryer këto sulme që po ndodhin tani ndaj Izraelit? Irani është pjesë e asaj që njihet si poshti i rezistencës. Dhe ne çfarë kemi në lindjen e mesme është që prej vitit 1917, kur britanikët shpallën krijimin e Izraelit, ekzistenca e Izraelit ka sjellë vetëm konflikte për popujt e botës muslimane. Që prej shpalljes së krimit të Izraelit vitit 1948, Izraeli ka nisur një cikël të papund luftrash, për cilat është edhe dënuar nga Këshilli i Sigurimit, nga organizatat të ndryshme ndërkombëtare, të cilat i kanë kërkuar Izraelit që të bëjë paqe me fqinjën e tij arab dhe musliman. Izraeli ka bërë 4 luftra madhore me fqinjën e tij, luftën e 1948-s, 56-s, 67-s dhe 73-shit, dhe pas luftës të 1973-shit, amerikanët më në fund arritën që ta bindin Izraeli që të bëjë paqe me fqinjën e tij arab, paqe e cila nisi me Egjiptin në 1979-ën. Por qëllimi i kësaj paqe ishte që Izraeli do të lejonte krimin e një shtetit palestinez. Por çka ka ndodhur është që Izraeli nuk i ka respektuar akordet ndërkombëtare që ka nënshkruar, dhe edhe pse e ka pushtuar Palestinën dhe është në një farë mënyrë shpallur si shtet i njohur nga OKB-ja që nga viti 1948, vazhdon që mos të njohi palestinezëve të drejtën e tyre të vetëvendosjes. Dhe kjo çfarë ka bërë është i ka shtyrë fqinjët e Izraelit, duke filluar që nga Egjipti, Siria, Jordania, Jemeni, Libia dhe kështu me radhë, të gjithë vendet arabe nga një periudhë në tjetrën të kryejnë luftra me Izraelin në mënyrë që t'i vinë në ndihmë palestinezëve. Por që ndodhi në botën arabe është që me rënjen e bashkimit sovjetik, Amerikanët krijuan atë që njihet si rendi i ri botëror, dhe me këtë rend të ri botëror, Amerikanët dhe Izraelitët sulmuan dhe shkatruan të gjitha regjimet apo qeverit që ishin pro-palestineze. Kemi luftën e parë të gjirit, e cila do të nisi në vitin 1991, kur Amerikanët do të nisin sulmin e tyre të parë kundër Irakut të Saddam Husseinit, do kemi luftën e dytë të gjirit në 2003-shin, do kemi pushtimin e Afganistanit në 2001-shin, do të kemi të ashtu quajtur pranverë arabe nga vitit 2011 deri në 2015-ën, gjatë së cilës kohë Amerikanët do të organizojnë grupe supersive të cilat do të shkatrojnë dhe me ndërhyrjen e avionëve të NATO-s do shkatrojnë që Libin, e vrar kreun e gjanmahërijes arabit të Libis, do të ndajnë Sudanin, Somalin, do të ndajnë Jemenin dhe kështu me radhë. Por që ka ndodhur është që me këto valë shkatrime që Amerikanë dhe Izraelitët i kanë sjellë
popujve të botës arabe. Irani e përdori këtë kaos të krijuar nga anglo-amerikano-izraelitët për të ndërtuar ato që njihen boshti e rezistencës, apo milici islamike, të cilat vazhdojnë luftën, por në formë partizane tani më, për lirimin e Palestinës. Irani ka mbështetur milici islamike në Jemen, në Irak, në Siri dhe më kryesori atyre është Hizbullahi në Liban. Mbështetja e Iranit për rezistencën palestineze do të arrijë kulmin në vitin 2006, kur për herë të parë në historinë e konfliktit të Izraelit me fqinjët e tij, Hizbullahi do të jetë fuqia e parë arabe e cila do ta mundi Izraelin dhe do ta detyrojë Izraelin që të tërhiqet nga Libani. Dhe Izraeli, duke e kuptuar tani më që pas amerikanët dhe izraelitët i kanë shkatuar të gjitha shtetet arabe të fuqishme, shtete sikur Iraku, sikur Libia, sikur Jemeni, dhe i kanë detyruar shtetet e tjera të pasura arabe, sikur Emiratet e Bashkuara Arabe, Bahreini, por në një farë mënyrë edhe Arabia Saudite që të nënshkruajnë paqe me pistoletën te koka nga amerikanët, të njohura si pakte abrahamike, edhe i vetmi shtet i botës islamike që vazhdon të mbështesë palestinezët është Irani. Për këtë arsye, Izraeli ka kryer një sërësu me shkundë Iranit, ku provokimi më i madh erdhi në datën 31 korrik, kur në Teheran Izraeli vrau kreun e rezistencës palestineze Ismail Haniyen, dhe më pas kemi edhe përpara pak ditësh vrasje në Beirut të kreut të Hizbullahit. Dhe Irani, ndaj këtyre vrasjeve, sulmeve terroriste të ndërmarra nga Izraeli në shumicën e botës e vendeve arabe, u detyrua që në datën 1 tetor të kryej sulmin e parë që Irani ka kryer kundër Izraelit. Ky sulm, domethënë një sulm i mëhershëm erdhi në prill, por në atë sulm domethënë nuk u bën goditje të rëndësishme, por në sulmin e datës 1 prill Irani arriti që të thyej atë të ashtu quajturën kupol të hekur të Izraelit dhe të godasi tre baza ushtarake, ndër të cilat bazën e Nevatimit, nga ku çohen avionët F-35 izraelit, të cilët dërgohen për të bombarduar Sirin, Libanin, Gazën e të tjerë. Në anën tjetër, Irani goditi edhe qendrën e Mosadit dhe milicitë mbështetura nga tij në këto javët e fundit kanë goditur disa qendra të inteligjencës izraelite. Dhe sot që jemi në datën 1 tetor, më falni, jemi në datën 7 tetor, e cila bën përvjetorin e sulmit të suksesshëm që Hamasi ndërmori kundër Izraelit përpara një viti, qeveria izraelite ka premtuar që do të godasë Iranin. Në këtë moment që ne flasim, ushtria iraniane është në gatishmëri të plotë, por sikur tregojnë edhe mediat iraniane, Irani është i përgatitur që në rast të një sulmi izraelito-amerikan, iranianët do të godasin mbrapsht Izraelin. Pra është një luftë e cila nuk ka nisur sot, por është një luftë që ka nisur 108 vite më herët, me pushtimin britanik të botës arabe, me thyrjen e Osmanëve, dhe kjo luftë vazhdon deri sot. Kërkesa e popujve musliman dhe e palestinezme në veçantë nga Izraeli është që t'u japi atyre liri, ashtu sikur Serbia i dha liri Kosovës, ose të paktën Izraeli të kthehet në shtet demokratik, ku palestinezët të pranohen si qytetarë me të drejta të barabarta të shtetit izraelito-palestinez, të kenë të drejtën e votës dhe të mos të trajtohen si sklavë në vendin e tyre. Po ky kryeministri izraelit që ju shikoni ndoshta edhe këtu mbrapa ekranit tim në televizionin e Al Jazeera-s, i përket të djathtës radikale izraelite, u thyet e djathtë do të kërkojë një do të krijojë një shtet të pastër çifut, sipas atyre metodikës naziste të Hitlerit, i cili donte të krijonte një shtet arian, dhe për këtë arsye Izraeli vazhdon me këmbgulje të bombardojë dhe të vrasë të gjithë fqinjet e tij,
ndërsa palestinezët ti mbajnë si sklevër të rrethuar nga ushtar, nga avion, në atë që njihet si rripi Gazës dhe në bregun perëndimor. E shërt, por si mund të ndikojë ndërkaqe dhe ndërhyrja e Iranit pra në konfliktin midis Izraelit dhe Palestinës, sigurisht flasim këtu për stabilitetin e përgjithshëm pra të lindjes së mesme. Irani me ndërhyrjen e tij është munduar që të krijojë një realitet të ri. Me shkatrimin e Irakut, të Saddam Husseinit, me shkatrimin e Libis të Muammar Gaddafit, me shkatrimin e Jemenit, me kërcënimin kundër Arabisë Saudite, Emirateve Arabe, amerikanët dhe izraelitët menduan që ata ja arritën fundin në nënshtrimin e arabëve dhe muslimanëve. Dhe vendet e pasura sikur Arabia Saudite apo Emiratet Arabe nga frika se amerikanët mund t'i rrëzojnë nga pushtetet e tij brasin sikur pran Muammar Gaddafin, janë nënshtruar totalisht amerikanëve dhe izraelitëve dhe u kanë thënë atyre, ok, goni çfarë të doni, vetëm ne dhe familjet tona na lini që të ruajmë pasurinë tonë. Ndërhyrja e Iranit në këtë mes prish ekuacionet e zionizmit ndërkombëtar. Zionizmi ndërkombëtar kërkon mundësisht zhdukjen etnike të palestinezëve, midis kur nisën masakrat në Gaza, plani i qeverisë izraelit ishte që të bonte 2 milion banorët palestinezë të Gazës dhe t'i çonte ata ose në Egjipt ose në Jordani. Fakt që u keq prit nga Egjipti, dhe në këto momente kur palestinezët janë pothuajse të braktisur nga bota arabe e cila ka frikë se një kundërshtim të Izraelit do të çojë ata në luftë me Amerikën, ndërhyrja e Iranit kthyen këto ekuacione. Irani po mundohet pak a shumë që arabët të qëndrojnë brapa arabëve dhe të mbështesë ata në rezistencën e tyre, për ose çlirimin e Palestinës, ose në detyrimin e Izraelit që të kthehet në një shtet demokratik. Megjithatë, mbetet të shihet se çfarë do bëhet për personat që ndjekin lajmet nga ajo që ndodh në Izrael edhe në Iran. Shihet që regjimi i Netanyahut është shumë agresiv. Duhet të kujtojmë diçka se regjimi i Izraelit është regjimi i vetëm i pajisur me bombë vërthamore në lindjen e mesme, dhe krimet që ka bërë Netanyahu në këto një vitin e fundit në Gaza, duke vrarë mbi 70.000 njerëz, bombardimet masive që është duke bërë Izraeli në këto momente në Liban, tregojnë që Izraeli nuk ka asnjë limit. Dhe për më tepër, qeveritë amerikane i trëmben regjimit izraelit, duke patur parasysh lobin e fuqishëm që fut, i cili kontrollon politikën amerikane. Nuk ka asnjë president që fut në historinë president amerikan në historinë e SBA-s që ka guxuar që të çohet kundër Izraelit. Kush është çuar nga kundër Izraelit, sikur John Kennedy apo Richard Nixon apo Reagan, ata ose i kanë rrëzuar nga pushteti ose i kanë vrarë, si me rastin e Kennedy. Dhe për këtë arsye, ndërsa lobi izraelit kontrollon Amerikën, Amerika mbron Izraelin në arenën ndërkombëtare. Qartë, por në një rast të përshkallëzimit pra këtij konflikti ndërmjet Iranit dhe Izraelit, si mund të reagojnë pra edhe komuniteti ndërkombëtar, përfshirë këtu Shtetet Bashkuara të Amerikës por edhe Bashkimin Evropian? Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të marrin krahun e Izraelit, qeveria amerikane e ka shprehur haptas që ne do të jemi në krahun e Izraelit dhe do të mbrojmë Izraelin. Megjithatë, çfarë kuptojmë nga diplomacia evropiane, nga deklaratat e presidentit të BE-s Joseph Borrellit apo të presidentit Francës Macronit, evropianët janë shumë të shqetësuar nga ajo që po bën Izraeli dhe zgjerimi i konfliktit. Evropianët nuk duan një konflikt me Iranin, nga që Irani është fuqia më e madhe ushtarake në lindjen e mesme sot. Irani, sikur ka treguar, ka teknologji të atill ushtarake me të cilën mund të godasi jo vetëm Izraelin, por edhe vendet që mbështesin atë. Dhe në Evropë ka një nervozizëm shumë të madh.
Edhe administrata aktuale amerikane, presidenti Joe Biden, është në hallë të madh, por për personat që kuptojnë politikën e brendshme amerikane, duket sikur ka një lloj konspiracie ndërmjet Trumpit edhe Netanyahut, pasi Trumpi është ai person në politikën amerikane që kërkon të japi dritën e gjelbër izraelitëve që të bëjnë çfarë të dojnë. Biles 2 ditë më herët, Trumpi kërkoi Netanyahut që të edhe godasi centralet atomike iraniane dhe mos ta vrasë mundur. E qërtë, ndërka i si keni pare dhe deklaratën e presidentit francez Emmanuel Macron, ku është shprehur se tashmë shtetet bashkuarat Amerikës, pra për shtetet bashkuarat Amerikës, Europa nuk është më një prioritet? Deklaratën e presidentit Macron tregon atë shqetësimin e madh që ka Europa, dhe në veçantë Franca, për atë që po bën në Izraeli sot në lindjen e mesme. Këtu duhet të pyetëm edhe diçka që Libani është një krim i Francës. Në luftën e parë botërore, kur britanikët dhe francezët do të mundin perandorin posmane, dhe britanikët janë ata që do të kolonizojnë atë që njihet sot si Egjipt, si Arabi Saudite, Kuwait, Irak edhe Jordani, edhe Palestina do të merret nga britanikët dhe do t'i dhurohet qifutrisë ndërkombëtare. Libani ka qenë koloni e Francës, si kur ka qenë e Siria. Franca ka investuar që nga viti 2020 minimum, 1920 minimumi, por edhe më herët, në Liban, dhe gjithë ai establishmenti libanez është në krijesë franceze. Deri sot e kësaj dite, presidenti i Libanit me kushtetut të tjetë i Krishterë Maronit, dhe Franca, kër e krijoj Libanin që ta kishte si një farë protektoratin e ti, Libani ishte parashikuar që të bëj një farë, si kur ka qënë njëherë i ko për para se ta pushtonë Britanikët Kanadaja, apo Quebecul Kanadas, edhe Franca ka shumë investime strategjike në Liban. Dhe ajo që pëndodhë në këto momente, ku Izraeli ka ndërhyrë ushtarakisht, po e djegë vëndin, po e shkatron, dhe në tërë të tjera, por vetëse vrasjes së muslimanëve, po vretë dhe po godet edhe zona të krishtera katolike dhe maronite, është një shqetësim shumë i madhë për Franca. Franca nuk do që të humbi Libanin, Franca do që Libani, i cili kur u kryua nga francezët me qëllimin që ta bonin shtetin e vetëm arab, që do të drejtojnë nga të krishterët dhe do të ishte një shtet i krishterë, dhe Franca nuk do që investimi i saj më shumë se një shekullor në Liban të shkatërohet nga Izraeli. Për persona që ndjekin mediat izraelite, pushtet politikanët izraelit po flasin hapur që ata duan që të kolonizojnë Libanin e jugut dhe ta mbajnë atë dhe ta kthejnë ndoshta në pjesë të Izraelit. Një gjë e tillë do të jetë e papranueshme për Francën, nga që Franca nuk do të lejojë kurrë që Izraeli të pushtojë një territor që Franca e shikon si protektoratin e saj. Që të bëjmë një analogji këtu, ku mund të bëjmë analogjin e Italisë, pas kongresit të Versailles, vit 1919, ku Italia në i farë mjure e ktheu Shqipërinë në një protektorat në saj, Italia bëri çfarë do lloj manovre ushtarake dhe politike dhe ekonomike që ishte në dorë, për të ruajtur sovranitetin dhe integritetin territorial të Shqipërisë, dhe për mos të lejuar Jugoslavin e Pashiqit, apo Greqina sajkore, që ta pushtonte, apo ta ndante Shqiprin. Pra, ashtu sikur Italia ka luajtur me Shqiprin rolin e një protektori, duke e kthyer atë në protektorat, edhe Franca shikon të njëjtën gjë në rastin e Libanit. Por, në këto momente, sikur edhe ju përmendët deklaratën e Macronit, politikë bërësit francezë janë shumë nervozë, sepse ata e kuptojnë që Amerika nuk interesohet fare për interesat strategjik të Francës, dhe për më tepër regjimi i Izraelit, i cili ka mbrojtjen totale të Amerikës, Benjamin Netanyahu, sillet sikur Adolf Hitleri gjatë luftës dytë botërore. Ashtu sikur
Hitleri kushtoi Çekoslovakin, aneksoi Austrin, sulmoi Francën, kushtoi Polonin, edhe Netanyahu po bën të njëjtën gjë. Ai po sulmon Francën, po sulmon Sirin, po sulmon Libanin, ka shkretuar Gazën, po rrafshon Bregun Perëndimor dhe ky fakt i nervozon evropianët. I nervozon nga që ata humbasin influencën e tyre historike në atë që i njihet si Levant, të kryshterët humbasin influencën e tyre mbi tokat e shenjta, dhe në anën tjetër masakrat dhe shkatrimi dhe katastrofa ekonomike, demografike që Izraeli është duke kryer në këto vende arabe, haraci do të paguhet nga Evropa, se do kemi me miliona sirian, libanez edhe palestinez, të cilët për të shpëtuar veten e tyre nga bombardimet izraelite do të vinë në Evropë, dhe do të jetë Franca, do të jetë Gjermania, do të jetë Bashkimi Evropian, ata që do paguajnë haraçin e Izraelit. Mirë, ndjekim tjetër një seri dhe më pas rikthehemi së bashku për diskutuar. Një seri sulmesh erore izraelite kanë goditur kryeshtetin libanez Beirut duke shkaktuar shkatërim të madh në lagjet jugore të shtetit gjatë natës mesëdhënëse të premtes. Forcat e Tel Avivit ndërprerin gjithashtu një kalim të rëndësishëm kufitar midis Libanit dhe Sirisë, një rrugë shpëtimi për mijëra refugjatë që po largohen nga konflikti. Një goditje precize i IDF njoftoi vrasjen e Mohamed Rashid Skafi, kreu i njësisë të komunikimit të Hezbollahut, i cili kishte mbajtur këtë pozicion që nga viti 2000, sipas një deklarate të lëshuar nga IDF. Skafi ishte një figurë kyçe e organizatës e ngushtë me leadershipin e lartë të Hezbollahut. Në një tjetër sulm të rënd, avionët Izraelit hodhën 73 tonë eksploziv në bunkerin Al-Maria në lagjen e Beirutit që njihet si selia kryesore e inteligjencës së Hezbollahut. Burime izraelite raportuan se Hashem Safieddine e pasardhës si mundshëm i Hasan Nasrallah ndodhej në komplekse bashku me komandantë të tjerë të lartë. Mirë, do të jasë qisa i përket edhe insertit që sa po dëgjuam, sigurisht to që pëndodhin tashmë në lindjen e mesme, a mund të ketë ndonjë indikim pra ky konflikt edhe në çmimin e energjisë, por edhe furnizimin global me naftë dhe gaz? Po, ky do të ketë një ndikim shumë të madh, biles për persona që kanë ndjekur deklaratat e qeverisë amerikane në 48 orët e fundit. Amerikanët, biles ata djetë dërguan në Jeruzalem, në Tel Aviv edhe general Michael Kurilën, që është generali suprem i ushtrisë qendrore amerikane CENTCOM-it, ku amerikanët janë duke e lutur qeverinë izraelite që në rast që ajo organizon një kundërsulm kundër Iranit, si hakmarrje për sulmin e 1 tetorit, të mos godasë një centralet atomike iraniane dhe kuset e naftës. Nga që qeveri Izraeli, në deklaratat ti publike, qeveri Izraelite ka deklaruar që ta të godasin pikat strategjike, ekonomike dhe ushtarake iraniane dhe në vetë shanti në kuset e naftës dhe centralet përthamore. Në qovë se Izraeli bëm të gjë, ne do të kemi një kriz globale të naftës, nga që nafta iraniane, sa to që është në të sankcione, është një naftë që furnizon vende sikur Kina dhe India, dhe në qoftë se nafta iraniane do të hiqet nga tregu, do të kemi një vakum të madh në tregun ndërkombëtar të naftës, gjë që do të sjellë një rritje katastrofike të çmimeve. Në anën tjetër, iranianët kanë deklaruar që në rast se Izraeli na godet në vepuset e naftës, ne do të godasim terminalet e gazit të Izraelit, gaz i cili i shitet Bashkimit Evropian dhe Egjiptit, dhe kjo do të shkaktoj një kriz edhe në fushën e gazit. Ani, duke ditur pasojët e luftës Iran-Irak, Irani në të kaluarën ka arritur që të ndullë atë që njëhet në ngushtit, si ngushtita e Hormuzit, i cili është ai kanali që të qonë në gjirin Persik nga Oqeani Indian. Dhe në qofë se Irani mbyll ngushticën e Hormuzit, atëherë vende si kur Arabia Saudite, si kur Katari, si kur Omani, si kur Kuwaiti, nuk do të kenë mundësi që të shesin naftën dhe gazin e tyre. Dhe kjo do të shkatroj një, shkatroj një kriz globale, si ajo e viteve 70, kur Arabia Saudite mbyll një puset e naftës si hakmarrje ndaj perëndimit për lejimin e perëndimit që të masakronin popullaton palestinezë. Dhe një krizë globale energjie do të shkaktoj rënje drastike të ekonomive perëndimore,
Dhe për më tepër nuk duhet harrojmë që pas një muaji ne kemi zgjedhjet presidenciale në Amerikë dhe president, do më thënë, në qeveria demokratike, demokrate amerikane, ata nuk duan që të kryojë një kriz e këtil, se një kriz e këtil do të sjeli në pushtet në Donald Trump. Pra, amerikanët janë të dëshpëruar, e gjithë vota është dëshpëruar, por është vetëm një njeri që mundur, Benjamin Netanyahu, të cilin anglo-amerikanët e kanë armatosur deri në vend, dhe në këto ditët në vim, do shta sonde natëm, do shta nesër, do shohim në qovë se Izraeli do të mbaj fjallën e ti që të godasi në sektorë strategjik ushtarak dhe ekonomik të Iranit, dhe nëse Irani do të kundër përgjigje. Nëse kjo ndodhë, do të kemi një konflikt të papar, konflikt i cili do të shkatroj ekonomin, sigurin e botës kënetërës. Shartmirë, zotë jazët që i për ta mbyllur, cila do tjene dhe rësyet që presidenti Turqisë Recep Tayyip Erdogan do të vizitoj Shqipërinë? Mesa unë kam kuptuar që unë jam darë jam në Malajzi, mendoj që janë të arsye se presidenti Erdogan do të vizitoj Shqipërinë. Arsye e parë është inaugurimi i xhamisë së madhe të Namazjas, të cilin qeveria turke e ka nisur të ndërtoj vite më herët, por deri tani nuk e ka inauguruar nga që qeveria e Ramës donte që kjo xhami të jepej komunitet musliman, i cili administrohet nga organizata e gülenistëve, personat organizata e cila në vitin 2016 organizoi edhe grushtin e shtetit kundër Erdoganit në Turqi. Dhe një nga arsyet e tjera që mendojmë që janë për vizitën e Erdoganit, ndoshta ka të bëjë ka lidhje me influencën e madhe të Izraelit në Shqipëri, influencë e cila në datën 12 shtator do kulminonte me vizitën e presidentit kriminal izraelit Isaac Herzog, dhe me njerë pas kësaj vizite, dëgjuam edhe deklaratën antikontrare të kryeministrit Rama, ku ai deklaroi që do të krijonte një shtet bektashian. Në qarqet turke, ata e shohin me shqetësim nxitjen e Izraelit ndaj Ramës për krijimin e një shteti bektashian. E që duhet të kujtojmë këtu që Turqia ka një minoritet shumë të madh Alevit Bektashi, dhe krimi i një shteti bektashian në Shqipëri, jo vetëm që do të ishte antikushtetues dhe kundër kodit penal dhe do të shkatronte unitetin kombëtar të Shqipërisë, një akt tradhtie të cilët në të kaluar i kanë bërë separatistë sikur Gjorgji Zografos me Vorë e Pirin, apo sikur Gjon Markajgjoni me Republikën e Mirditës, por krimi një shteti bektashian do të ndërtoj precedentin edhe për krimin e ndo një shtetit të tjilë separatist edhe brënda Turqis, dhe për më tepër, si kur kuptojnë autoritetet turke, qëllimi Izraelit, mbrapa krimit të një shtetit bektashian, është që të kryoj një islam anti-islamik, anti-palestinez, në përmjet të cilit Izraeli synon që të sfidoj islamin i cili praktikohet në ditët tona në vende si Turqia dhe Irani. Duke patur parasysh që bektashitët janë shit, me sa kuptohet me këtë projekt Izraeli kërkon që të krijojë një shizëm tjetër, një shizëm i cili do t'i nënshtrohet Izraelit dhe do të njohë supremacin izraelite kundër islamit. Dhe në anën tjetër, ky lloj shteti bën përbën një rrezik për sigurin kombëtare turke, pasi ky lloj shteti mund të përdoret për të radikalizuar bektashitë e Turqisë dhe për të kthyer ata në agjent shpirtëror të zionizmit ndërkombëtar. E qartë, mirë, zotë Jezi, që i kemi arritur në fund, të falenderoj shumë për gjë informacionit që ndatë sot në mua. Faleminderit, gjithë mirë. Ju falenderoj. Faleminderit dhe ju të nderuar të lishikues për mëndje, mbashkë jemi sërish në aktualitetin e radhës.